Ardhje 50 një autobus veterin nuk do të nxjerrë jashtë sistemit autobusët të cilët aktualisht janë në qarkullim. Kjo për faktin se Prishtina ka nevojë për mbi 180 autobus. Sipas planit mobilitetit të komunës, Prishtinës aktualisht i nevojiten diku mbi 180 autobus. Trafiku urban si e vetmja kompani publike në komunën e Prishtinës, në shërbim të qytetarëve ka vetëm 7 autobus. Ky kapacitet pritet të rritet tek pas 120 ditësh, atëherë kur edhe parashihet të vinë autobuzet të rinj. Nevojën për të rritur numrin e autobuzeve e tregon edhe vetë Tahiri. Puna e Prishtinës e ka të domosdoshme që të kontraktoj sërish kompanitë të tjera për me mbulu pjesën tjetër të rrugëve të kryeqytetit, qarkullimin në përkohë. Dardan Sidiu, nën kryetari i kësaj komune, gjithashtu ka bërë të ditur se të gjitha punimet janë bërë më njëherë pas ratifikimit të marrëveshjes së autobusëve urban nga Kuvendi i Kosovës. Prej momentit të nënshkrimit të kontratës që presim që të ndodhë dy javë të ardhshme, deri në ardhin autobusave, transhit parë të autobusave, që kalojnë 90 ditë dhe pas asaj edhe 30 ditë tjera na duhet për transhin e dytë. Gjithsej për 120 ditë prej momentit në shkrimit kontratës, na duhen për të sjellë 51 autobus në komunën Prishtinës. Procesi ratifikimit të marrëveshjes për garancionin e autobusëve urban ka zgjatur një vit. Ky garancion i mundëson kompanisë Trafiku Urban që të marrë kredi prej 10 milion euro nga Berzhë.